look over here in glass there, I via a serve, I via serve, e non per breve. Questa notte san, hai te potuto me scuola, un blot me don. No. Poi arriva Dragomoni. Dragomoni. Arriva Dragomoni e sconci il hezzi e c'è questa notte. Gira questi vuoi, s'avanzi. Poi, e che scuola l'ubisci do, a nana, doi can rock tu tre. Kur ka dol te gurizi, kur ka dolen sërt pi ka brezi te gurizi, edhe këta pi blatës, e janë zatet balën bon, edhe o ka pushka aty, edhe të vëna aty i kanë thyve sërt më njëherë. Jo, jo, për mu bo bashk, jena bo, që të tërska e Budrikës. Me gjenekar, edhe me mogil, edhe me begumët, se qashtu i lam fjallë katoni me katon, e aty jena bo një qenë. Një qenë. Një qenë jena bo, e kemi shkuar në Gjilanë. Edhe i kanë morën, e i kanë pru Prishtinë. E Fatil Hoxha, Gjemajnin e kalsu. I ka thonë kjo është i papaj, edhe i ka thonë haqkon brigad, edhe i kalsu të vëna dhe. Mu kështu i panë. Po. Në. E kura ardhë, në rëgohë drini. Ka hi me bujtë aty. Kur ka hi aty, i ka dhejtë një 78 Kosovarë, të shku me hinë brigadë, shqiptarë, salonë. Po. I kanë thonë, shka opun e jo, të shku, thë qështu, qështu, ju kanë dhënë rëmë. Po ti, ja, për do me shku me të preshjita. Po. E, këmë bërë për dalë. Preshjë pishma. Po, në atë rëgohën e drinit, shka onë kënëna drinit. Se, dy katone janë atë të drinit. Edhe ja kanë onë dy bërë. E hajt, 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 kur ka ardhën për një fërizaj, në skejt fërizaj, kur ardhën, ka ardhën të ardhën. Anë ardhën dhe duke aty, patrollën sa va. Të e vazhdu. Të e vazhdu, edhe një parklus ke bërë ta, e ja kanë vetë tragin, edhe e kanë zonë. E kanë pru prapë një gjakurë. A pet një shtabë, unë i qojsh në bukë, se ishtë akumar i qojsh në bukë, se e mojshin dykin katë ato në një në koridor hapsë. Treteve dite, ka ardhen qede e bëllëvikje. Ka thonën, kush po vjerë me muën me shkuët, në Prishtinë. Në bia ka thonë, unë po vjerë. Në bia shefke. Gjemoj një minët për para e murën për atyit e qurë në ozënë. Mëla ka që është në ozënë, se pësëshmi që është i gjallë, po kur ata e murën atë katalikin, e hypën më një kërë, e pru një kërë me kohalë, e hypën më kërë, edhe duhën shku. Ishin shku, këshin morë edhe gjemoj. E kullem akon të vëna me ta, edhe një korer i Prishtinës, akon korer i komandant i brigade, a e një dola ja ku marruat. Edhe aj kurizi me ta. Gjem qeda i Bundeniki, edhe Gjemoni, edhe aj Kataniki në kondilë, në kërë. E këta tërë? Libia dhe që? Pada. Ta që që kanë nëmë gjelati. E kanë shuë me dherë një ujë. Po e kanë dhirë. Da. E kishe pjallë ka ikaj. Po. Ka ikë dhe këta të vëna. Se cili ka qi. Ta kanë thonë që Prishtinalia e ka vrahë. Po. Edhe që aty gjemalin e kanë vrahë.